Unë ju premtoj zotrin që nga LSDM së bashku me partnerin tuaj të koalicionit që deri dje ishin me ne. Do të ketë drejtësi që ishë në gjasht muajt e parë do të përgjigjen nga i parit deri të i fundit. Nuk mund të lejojmë që mos të adim se si janë pasuruar në kurist të këti popli të lodhurë. Nuk mund të meren lustrime, nuk mund të meren vendime pa mos e ditur se ku kur e kanë plat shkitur poplin. Pa marë parasysh se shfar partije politike vjen, për shembul unë të jemi pari, që unë dhe familja ime do t'jemi të kapur në atë proces. Nuk do të jetë e le të e arsitojmë me të gjitha ato padrejtësi që në jam bërë duke filluar nga 27 prili, një gusht 2017, pastaj 17 qëshori, 30 qëtatori dhe 19 tëtori 2018, një mbëdjet janari 2019, janë data të historisë të turpshme që për një periut të shkurëtër e shkroj Zoran Zaev.